Seanca e 5 e zhvilluar në këshillin e lartë gjyqësor për shkarkimin ose jo nga detyrat të gjyqtares Enkeleda Hoxha nuk ka prodhuar sërish vendim. Do të jetë data 17 mars kur KLGJ do të shprehet pasi ka dëgjuar për më shumë se 60 minuta parashtrimet e gjyqtares dhe inspektorit të lartë të drejtësisë që kërkon shkarkimin e saj. Për më shumë detaje ndjekim gazetarin e Euronews Albania Merin Maçi. Gjyqtarja e krujës Enkeleda Hoxha është përballur para ditën e kësaj të enjte me inspektorin e lartë të drejtësisë në këshillin e lartë gjyqësor lidhur me vendimin për shkarkimin ose jo nga detyra. Në një seancë që ka zgjatur për rreth 60 minuta, të dy palët kanë parashtruar konkluzionet e tyre lidhur me akuzat e ngritura. Në fund, këshilli i lartë gjyqësor ka vendosur datën 17 mars për të shpallur vendimin për shkarkimin ose jo nga detyra të gjyqtares së krujës Enkeleda Hoxha. Në parashtrimet e ti, inspektori i lartë i drejtësisë Artur Metani është shprehur se gjyqtarja ka shkelur në 5 procese gjyqësore, të cilat, sipas inspektorit, kanë mungesë të theksuar të argumenteve gjyqësore. Ndërkaq, përfaqësuesi ligjor i gjyqtares, Ardian Visha, është shprehur se gjyqtarja nuk mund të shkarkohet nga detyra për një kauzë, pasi i vetmi lapsus i saj, të paktën siç e konsideron edhe avokati, është për llogaritja e viteve të dënimit për hekuran billën. Ky fundit i ekzekutuar më 11 qershor të vitit 2020.